Kryeministri në detyrë Abdullah Hoti ka zhvilluar sot një takim me kryetarët e degëve të lidhjes demokratike të Kosovës në Selin Qendrore. Kryetarët për rreth 2 orë kanë dëgjuar raportimin e Hotit rreth punës së qeverisë dhe mënyrën se si do të shkohet në zgjedhje e zakonshme. Pjesë e këtij takimi nuk ishte Isa Mustafa, por ishin Agim Veliu dhe Arban Abrashi. Hoti në ditët vijuese pritet t'ju dërgoj me email kryetarëve të degëve të LDK-s raportin e tij të punës. Po ashtu në ditët në vijim, pritet që LDK të ftojë mbledhjen e këshillit përgjithshëm ku do të shqyrtohet kandidatura për kryeministër dhe lista për deputet. Ushtruesi